Zyrtare, e dëgjova me trishtim, besoj si të gjithë anëtarët e këtij grupi dhe të gjithë anëtarët e familjes sonë politike, njoftimin e prokurorisë përgjithshme për marrjen të pandehur të kryetarit të Bashkisë Vlorës, Shpëtim Gjika. Shpëtim Gjika është një mik përveç se edhe një figurë e lartë politike e Partisë Socialiste, në krye të njërit për qyteteve më të rëndësishëm të Shqipërisë. Akuza e prokurorisë është shumë e rëndë dhe faktet e pretenduara nga prokuroria janë të rënda. Ne të gjithë ndjehemi keq nga artikulimi i tyre dhe të gjithë duam të shpresojmë se akuza për një abuzim kaq skandaloz me detyrën nuk qëndron. Por ne të gjithë ndjehemi po ashtu të detyruar, karshi 1 milion shqiptarëve, cilët na zgjodhën edhe për të luftuar korrupsionin në çdo nivel dhe pa dallime partijake, që sot të kërkojmë nga drejtësia të bëj punën e saj deri në fund pa asnjë pengesë politike. S'ka pikë dyshimi se dëshira jonë është ta shohim Shpëtim Gjikën të çliruar nga akuza e rëndë dhe ne duam të shpresojmë se Kryebashkiaku Socialist i Vlorës do të provojë pafajsinë e vet me argumenta dhe fakte të besueshme. Por nga ana tjetër duhet të jetë qartë për të gjithë se ne nuk do të bëhemi mburorja politike e asnjë akuzuar nga prokuroria për korrupsion dhe abuzime me detyrën shtetërore. As sot, as kur. Ne duhem i Shqipëri drejtë dhe të barabartë me këdo dhe për këdo në raport me ligjet e këtij vendi. Dhe kjo vlen jo vetëm kur akuzohen kundërshtarët, por rreth parë kur akuza drejtohet nga ne drejt njërit prej nesh. Prandaj si socialist dhe si mik i Shpëtim Gjikës, unë ndihem keq për të. Dhe në çfarëdo situate do të jem njerëzisht pranë tij dhe familjes tij, edhe sikur ai të ketë gabuar aq rënd siç pretendon prokuroria. Por si kryetari i Partisë Socialiste dhe si kryeministër i këtij vendi, unë mundet vetëm ta inkurajoj prokurorinë dhe drejtësinë të bëjnë punën e tyre deri në fund. Dhe ne mundet vetëm të presim që drejtësia dhe jo politika thotë fjalën e fundit. Faleminderit.